Kryeministri Macedonas Zoran Zaev tha në një konferencë shtypi pas takimit të parë me ambasadorin e ri të Bashkimit Evropian David Gir se Maqedonia e Veriut është në rrugë të mirë dhe se nuk ka kthim prapa. Ai shtoi se është humbur mjaft kohë në konflikte në vend të zgjidhjes së tyre, teksa thekson që konferenca ndërqeveritare me Këshillin Evropian të mbahet në fillim të nëntorit, prej nga përcaktimin e datës për fillimin e bisedimeve për vendin e tij për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë ambasadori i ri i BE-s David Gir theksoi se Maqedonia e Veriut duhet të përqendrohet tek sundimi i ligjit në periudhën e ardhshme, si fusha kyçe e reformave drejt integrimit evropian, që është dhe kushti me metodologjisë së re të zgjerimit. Ai theksoi se ky do të jetë kapitulli i parë që do të hapet gjatë bisedimeve dhe me këtë do të mbyllen bisedimet. Por BE-a do t'i kushtoj kujdes edhe fushave të tjera. Mbështetja e demokracisë, mbrojtja e të drejtave të njeriut, ambienti jetësor dhe gjithsesi marrëdhëniet e mira ndërfqinësore duhet të jenë në fokus të qeverisë së re, tha Zoti Gir. Ai nënvizoi arritjet që ka bërë Maqedonia e Veriut si në reformat e brendshme, po ashtu dhe në zgjidhjen e çështjeve dypalëshe me fqinjet e saj. Ambasadori tha se ky vend është një shembull i mirë për të gjithë rajonin, ndërsa foli për përparësitë të cilave duhet ju përkushtohet shkupi me qëllim të përparimit në shtegun drejt BE-s. Ndërkaq kryeministri Zaev shpreti bindur se Maqedonia e Veriut nuk do të lejojë arsye të reja për zvarritjen e procesit, teksa theksoi përkushtimin dhe punën si në reformat e brendshme edhe në raportet me fqinjet. Nga ana tjetër, shkupi duket i shqetësuar për shkak të kërcënimeve të shpeshta që vijnë nga Sofia, fqinje se mund të bllokonte hapjen e bisedimeve nëse autoritetet qeveritare maqedonase nuk lëshojnë pe lidhur me disa figura historike për identitetin dhe përkatësinë etnike të të cilëve pretendojnë të dyja palët. Megjithatë, Zoran Zaev shpreson se me Bullgarinë si aleatit të NATO-s do të kapërcehen mosmarrveshjet me anë të dialogut dhe në frymën e miqësisë. Maqedonia e Veriut e mori statusin e vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian qysh në 10 të vitit 2005, por përplasjet e shpeshta politike dhe ngecja e reformave kanë zvarritur rrugën e saj të integrimit evropian. Për Zërin Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.